Përshëndetje shikues të nderuar, jeni me edicionin e lajmeve të orës 13 në televizionin e Kosovës. Kosova merë kryesimin e nismës rajonale të procesit të bashkëpunimit të Evropës juglindore. Ministri Pacolli para ambasadorve të disa prej vendeve antare të nismës rajonale të procesit të bashkëpunimit të Evropës juglindore, tha se gjatë kryesimit të Kosovës prioritet do të jenë zhvillimet në sektorin e energjisë në rajon dhe promovimi i kulturës dhe trashëgimia kulturore. Kosova synon të kontribuojë tutje për një mjedis të paqes, të siguris, të mardhënjeve shqinësore të mira dhe stabilitetit. Duke ka përqyre ndarjen për mes një qasje gjithëpërfshirëse dhe koherente ndaj bashkëpunimit rajonal dhe duke promovuar integrimin evropian. Kryesimi i Kosovës do tjetë një vazhdimësi e parimeve të kartës e CCP-s, deklaratave të samitit të CCP-s dhe do të bashkëpunoj ngusht me të gjitha shtetet pjesëmarrje të CCP-s dhe strukturat relevante rajonale dhe ndërkombëtare. Ftes të Kongresit Amerikan, delegacioni Kosovës, si kryesuar nga kryeparlamentari Kadri Veseli, po qëndron në Shtetet e Bashkuarat Amerikës. Gjatë kësaj vizite në Washington, Veseli do të zhvilloj takime me përfaqësues të rëndësishëm të Shtetit Amerikan, senator e kongresist. Në këto takime do të flitet për bashkëpunimin dhe miqësinë midis dy shteteve dhe popujve tan, për mbështetjen e mëtej me amerikane në funksion të forcimit të subjektivitetit ndërkombëtar të Shtetit të Kosovës, por edhe të rritjes kapaciteteve shtetërore të saj. Në një ngjarje të veçantë e cila do të organizohet në Kongresin Amerikan, kryeparlamentari Veseli do të mbajë fjalim para drejtuesve të shumë të parlamenteve nga vende të ndryshme të botës. Pjesë e delegacionit kosovar në Washington janë edhe deputetët Mimoza Kusari Lila dhe shefi grupit parlamentar të LDK-s, Abdullah Hoti. Duke komentuar vizitën në SBA, Hoti ka thënë se nuk është pjesë e delegacionit të askujt, por përfaqëson grupin parlamentar të LDK-s. Ai ka shkruar në Facebook se në SBA udhëton me ftesë të Kongresit. Jam i ftuar si antar i kuvendit të Kosovës, pasi e udhëheq grupin kryesor opozitar për të marrë pjesë në forumin e leadershipit parlamentar që organizohet nga Kongresi. Forumi mbledh edhe liderët e grupeve kryesore parlamentare të 16 vendeve, të cilët janë përgjegjës për funksionimin e legjislativit, marrëdhëniet ndërpartiake brenda legjislativit, ndërlidhjet e legjislativit me ekzekutivin dhe relacionet e legjislativit me komunitetin ndërkombëtar, ka shkruar Hoti. Kryeministri Ramush Haradinaj ka pritur në takim ministrin gjerman të shëndetësisë Jens Spahn. Më pas Spahn bashkë me ministrin e shëndetësisë së Kosovës Urani Ismaili do të nënshkruajë një marrëveshje bashkëpunimi ndërmjet Kosovës dhe Gjermanisë në fushën e shëndetësisë. Në bazë të kësaj marrëveshjeje Gjermania do të ndihmojë Kosovën në funksionalizimin e plotë të fondit të sigurimit shëndetësor. Po ashtu një prej fushave në të cilat pritet të përfitojë Kosova është edhe rritja e kapaciteteve menaxhuese nëpër spitale përmes asistimit të ekspertëve gjerman. Sekretarja amerikane Madeleine Albright pas vizitës në Kosovë i ka shuar letër të gjithë liderve shtetëror. Në letrën e dërguar, presidenti tha që kryeministrit Haradinaj e kryeparlamentarit Veseli Albright shprehet mirënjohëse për festën organizuar për vjetorin e 20 dhe thot se kemi punuar bashkë për një kohë të gjatë që t'i sigurojmë një të ardhme të sigurt Kosovës. Ajo po ashtu u konfirmon miqësinë që Kosova ka me Shtetet e Bashkuara të Amerikës. Sa lider shtetëror kanë shprehur mirënjohje dhe përkraje që ish sekretarja Albright dhe Amerika kanë treguar për Kosovën. E ministri i drejtësisë Abelard Tahiri po raporton në Komisionin për Legjislacion lidhur me procesin e rekrutimit të notarëve të rinj, administratën e sistemit të drejtësisë dhe kërkesat e sindikatës së shërbimit korrektues që lidhen me ligjin e pagave. Tahiri i ka hedhur poshtë deklaratat dhe kritikat se nuk janë plotësuar kërkesat e administratës së sistemit të drejtësisë, ndërsa me ligjin e ri të pagave ka rritje, por jo në nivelin që janë kërkuar, sepse sipas tij ka diskriminim të gjyqësorit. Ky ligj nuk reflekton pushtete e
që e të barabarta që I garanton kushtetuta e Kosovës dhe shpresoj se avokati popullit do ta dërgoj tek gjykata kushtetuese sepse gjyqësori është diskriminuar me këtë ligj. Pagat nuk janë rritur për shërbimin korrektues siç kemi kërkuar sepse duhet të nivelizohet me policinë, është shprehur Tahiri. Puntorët e lotarisë së Kosovës kanë pezulluar protestën e paralajmëruar për sot pas premtimit nga Ministria e Financave se shumë shpejt do të filloj hartimi I ligjit të veçantë për lojrat e fatit. Ata kishin paralajmëruar protestë për shkak të ndaljes së punës së tyre sipas ligjit të miratuar nga Kuvendi që ndalonte lojrat e fatit. Kuvendi ka ndaluar të gjitha lojrat e fatit përmes një ligji të miratuar në seancën e mbajtur më 28 mars. Shkak për këtë u bën disa vrasje që ndodhen nëpër kazino. Do të shkojmë për pak qase në bjeshkët e Roshkodolit, atje diku rriteshin shumë bakti, e sot po thuaj se vendi është boshatisur, por fal disa blektorve të vyeshëm të dukagjinit, kjo tradit nuk po zhduket. Ata pak blektor që kanë betur, kërkojnë ndihmën dhe subvencionet e qeverisë. Mustaf Mehmetaj është njeri ndër pak blegtorët që kanë mbetur në bjeshkët e bukura të Roshkodolit. Ati lufta ja kishte lënë vetëm 3 dele, ndërsa sot tufa ati numron 300 krerdelesh. Në këto bjeshkët e bukura, zinxhiri kësaj trashëgimie nuk po këputet fal blegtorëve të vyeshëm të dukagjinit që sot numrohen në gishtat e dorës. Lufta e bunit veten dhe pas kthimit luftës, Kuj me marrë në shpi, këmë gjithë vetëm 3 copa. Me që ato 3 copa edhe një lopë këmë dalë bjeshkë, në 2002-ën. Dhe pe që ati në 3 copa, ju më bo për 1300 copa tash. Se interesimi edhe është një gjanë si mbjetoj me tone. Nuk kem kur fartar në kur ka tjetër. Vetëm me dele. Gjithë pa mazit, krejt. E dërzojnë tropikana që aty, krejt. Ka kërkesë, vallaj smuna, gjevaf mi jep. Sa e marrin? Mustafa tër familjen e mban nga blegtoria, por ankohet se subvencionet e pakta dhe mos ndarja granteve qeveritare I kanë shtyrë shumë blegtorë të tjerë të heqin dorë. Herë I marrim, dy vitit një vit, herë me vonesë, shështu? Jo, si me thonë me regullë, dësha. Po tish përkroja fundit, Nga qeveritarë tonë, jënë gjenje dhejnë 500-600 copat I mboj. Bajram Qekaj, zyrtar komunal dhe eksperti blektoris, thot se pavarësisht vështërsive, shembulli I familjes Mehmetaj duhet të ndiqet edhe nga të tjeret. Ky biznes I agroturizmit ka filluar në bjesht e deçanit, janë disa pika që frekuentohen nga guida turistike, dhe këtu është një pik ku kemi blektorin ma të vyshëm themin në komunën e Deçanit që kultivon brez pas brezi, kultivon delen, kryesisht bardhokën e dukagjinit. Ky është në shërbim të turistave, ka dikur 2-13 shtretër dhe I kryjnë gjitha shërbimet gastronomike, të fjetjes e gjitha ato. Jo vetëm Mustafa, por edhe të tjerët shpresojnë se Roshkodolit do t'i kthehet fryma që e kishte dikur me blegërimat e bagtisë e tingujt e fyllit të bariut. E rreshjet e shiut dhe breshëri këtyre ditëve ka dëmtuar deri në 50% rrushin në komunën e Rahovecit. Agronomët bëjnë apel që vreshtarët të trajtojnë pjesën e mbetur të hardhis me preparate kualitative si dhe të konsultohen me ekspert të fushës, pasi si që pretendojnë ata, rreshjet deri në 60 litra për 1 metër katror shkaktuan vrrugun në shumë sipërfaqe të mbjellë me rrush. Shiu I verës është shumë I mirë se ardhur për shumë bujq, por jo dhe për vreshtarët. E në vendin e rrushit, në Rahovec, që prej se I ka nisur koriku, shiu e breshri, kanë shqetsuar vreshtarin Hasan Vuqiterna,
i cili po brengoset për gjendjen e ardhis. Kemi në zona ku vreshtat janë dëmtuar deri në 100%. Nga sëmundjet e vrugut, domethënë, shkaku është që kushtet klimatike si vjet janë kon shumë dobta. Eksperti Labinot Shulina thotë se në Rauvec, këto ditë ka rënë 30 deri në 60 litra shi në 1 metër katror. Prandaj ai thotë se deri më tani mund të jetë dëmtuar deri në 50% e rrushit. Po unë sipas gjendjes sepse dalin terren shpesh, besoj që diku 40-50% veç janë shkatrur, do të thotë për shkak të vrugut më shumëti, kurse një pjesë edhe breshe i ka prish. Ka qenë pa mundur me hynë vresht, kjo ka bërë edhe punën e vetë. Edhe produktet nuk janë përdorë ashtu si duhet dhe nuk janë konsultu agronomet për kacë, kanë shku shkele shkohë, po thomë, sepse ju kanë dhimë të dhe mjetet, po në këto raste nuk guxosh me dështu, sepse duhet me shku në sigurt. Fermerët nuk presin as sasi e as cilësi të rrushit si vjet. Do të ndikoj si në kuantitet, po ashtu edhe në kualitet do të ndikoj. Dhe me thonë, këtë vit do të kemi një rendiment shumë më pak dhe një kualitet shumë të dobët. Ata thonë se u munduan ta trajtojnë ardhin, por Shulina thekson se nuk përdorën preparatet e duhura që të shpëtojnë vreshtin. Këtë rast, kur ka shumë shi, duhet me ndërhy me preparate më të forta apo sistemike dhe ato janë më të sigurta. Sidoqoftë, bujqit e komunës së Rauvecit nuk janë dorëzuar para kushteve klimatike, ndërsa agronomët apelojnë për kurajo e shërbime kualitative për të shpëtuar atë pjesë të vreshtit, që deri më tani është në gjendje të kënaqshme. E pavarësisht rreshjeve të shiut, situata hidrike në liqenin e Batllavës dhe Badocit është pandryshime. Niveli ujit në këto liqene dita ditës po bie edhe më shumë. Ujësjellësi Prishtina lut konsumatorët që të jenë të kujdesshëm dhe të mos e keqpërdorin ujin. Kjo është gjendja ujit në liqenin e Batllavës. Niveli i ujit dita ditës po bie edhe më shumë. Rreshjet e shiut ditëve të fundit nuk e kanë ndryshuar nivelin e ujit në liqenin e Batllavës dhe atë të Badovcit. Momentalisht, niveli ujit në liqenin e Batllavës është -4.26 meter, kurse atë të Badovcit është -5.7 meter nën kuotën maksimale. Banorët të Kësajane e kujtojnë ndryshe këtë liqen. Por para lufte ka postu njerës arshin, arshin e ushe u konë liceni të nivellin e ka postu në dhe në ku konë gjithmonë, edhe u konë i farë knasi, u konë shumë ma mirë, nivelli ujt ka shkua shumë largë, nivelli ujt në kohë që shkon që shto ujt nuk ka me pasë. Një gjë këtil ka ndodhë dhe vitin 2007, vitin 2014 veç nuk ka pas ende ma shumë uj, mirë po të reshurat e prillë dhe majt, në atë ko e kanë bushur liqeni, mirë po këtë vit është një munges vrejet me theksume e ujtë këtë liqeni. Zyrtarët nga kompania rajonale ujësjellësit Prishtina në përmjet e mailit thanë se kjo situatë hidrike është ende e menaxhueshme, por lusin të gjithë konsumatorët që të jenë të kujdesshëm dhe të shfrytëzojnë ujin racionalisht e të mos e keqpërdorin. Shikues të nderuar, ishin këto të gjitha informacionet e përgatitura për këtë edicion Lajme. Ju falenderojmë për vëmendjen tuaj dhe miru pafshim në orën 14 në RTK3.